Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Kreshnik Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtesia në Kosovë. Në 9 javët e pandemisë kemi pasur 2 vdekje të dyshimta, të cilët gjatë kësaj kohe ngjallën debate dhe dyshime për mënyrën se si ndodhen. 38 vjeçaria Vdekja Kukleci vdiq në klinikën e infektives në rrethana të pasqaruara, ndërsa u tha se ishte me virusin COVID-19. Mirë po deri më sot, edhe pse kanë kaluar thuajse 1 muaj, ende rrethanat nuk janë sqaruar nëse vdekja ndodhi për shkak të virusit apo mos trajtimit të duhur mjekësor. Emisioni sonte do zbar dyshimet se si viktima nuk ishte virusit, por virusi u përdor për ta mbuluar mos trajtimin e duhur mjekësor. Do flasim po ashtu për të nderrat në kohë të pandemisë dhe blerjet me çmimet e shtrejta të maskave, dezinfektuesve e pajisjeve mjekësore. Normalisht shikues të nderuar, tema kryesore e javës ishte vdekja e Agan Musliut, të riut nga Gjilani, i cili vdiq këtu në qendrën e studentëve ku ishte vendosur në karantinë. Do transmetojmë një intervistë ekskluzive me Riza Shillovën, drejtorin e hetimeve në Policinë e Kosovës, e cila është duke hetuar rastin, e ku do të sqarohen shumë prej elementeve të ngjarjes. Disa të dhënat e tjera për vdekjen e Agonit. Ai ishte sjell nga Gjermania me datë 2 maj, ndërsa në rrethana të pasqaruara vdiq pasi ra nga kati i 5 i konviktit ku ishte vendosur në karantinë. I ati i tij në disa prononcime kishte thënë se kishte kërkuar që djalit të lirohej nga karantina për shkak të problemeve shëndetësore. Thuhej se ishte në depresion dhe nuk mund të qëndronte këtu në karantinë. Paralajmërimet e teatrit nuk ishin marrë parasysh dhe më e keqja ndodhi. Ekipi ynë ka udhëtuar në Gjilan për të kuptuar se çka ndodhi me familjen. Zia ka mbuluar çdo gjë, ndërsa Jati është lodhur nga media dhe keqkuptimet e keqinterpretimet. Fjalët e cilat ai tha ishin në median publike, ku tregoi se djali ishte në depresion. Tentova me një dokument që ka pas me djali para se me shkuar në Gjermani, ka pas i bubrekve, edhe duke i treguar se edhe ka stres, këta të aerodromit as që e kanë marrë parasysh. I kanë marrë edhe i kanë qu, ma mirë me thonë në ferë. Ma mirë me thonë në ferë për përsëris, se ferë ke për djalin tem. Në rrugtimin tonë në Gjilan, ekipi zbulon një rrethan tjetër. Përpos paralajmërimit të prindit, edhe komuna kishte tentuar ta sinjalizonte Ministrinë e Shëndetësisë për atë se çka do të mund të ndodhte. 20 minuta para ngjarjes, një email nga komuna ishte dërguar me kërkesën që i riu të vizitohet nga një neuropsikiatër. Cili ka qenë roli i komunës ose i kryetarit në këtë rast pas kthimit të tij? Po i kemi bërë gjitha përgatitjet, domethënë pas kthimit të tij në Prishtinë me aeroplan prej Stuttgartit, ne i kemi njoftuar edhe qendrën operative, gjithashtu ju kemi drejtuar qendrës operative në Prishtinë kërkesë për prindin e tij, sepse ai është dashur dhe është dashur me qenë në aeroport për me prit djalin e tij. Pas dikon gjysore na është aprovu kërkesa për qendrës operative në Prishtinë dhe ne kemi lëshu vërtetimin që prindi i tij mund me lëviz deri në aeroport. Mandej procedurat e aeroportit, procedurat e aterimit edhe daljes tashmë të ndjerit jashtë mureve të aeroportit, ne nuk kemi përgjegjësi dhe nuk e di se si kanë vajt bisedat. Jemi njoftu prej familjarëve, jemi njoftu prej prindit të tij që ai nuk është leju me pa djalin e tij, edhe përkundër insistimit të tij të vazhdueshëm në aeroport, nuk është leju me taku. Gjithashtu jemi njoftu prej prindit të tij që edhe pas shkuarjes nga aeroporti në qendrën studentore në karantinë, kërkesa e tij ka qenë me pa djalin, me taku djalin, mirë po prap nuk është leju dhe sjellja e zyrtarëve që kanë qenë atje nuk ka qenë e mirë, nuk ka qenë korrekte në raport me prindin. Pra, këto janë informata që na ka dhënë vetë prindi tashmë i të ndjerit. Si ka qenë komunikimi juaj me qendrën e studentëve tuaj pas parasysh një qytetar i Gjilanit gjendet atje? Ne kemi kontakte të vazhdueshme me qendrën operative, sepse ju e dini tashmë që Ministria e Shëndetësisë ka krijuar një sistem tillë të komunikimit. Është një qendër operative në kuadër të Ministrisë Punëve të Brendshme që i koordinon punët edhe të kontakteve. Kemi tashmë 2 muaj që merremi me këto raste. Vazhdimisht kemi kërkesa edhe qytetarëve tjerë për me kry shërbimet tyne në Prishtinë, qofshin ato shërbime shëndetësore, qofshin shërbime tjera, dhe aprovimin dhe lejimin e këtyne vizitave e bën qendra operative. Unë sa kam informata, është kërku edhe prej qendrës tonë për shkak gjendjes të tij shëndetësore ndërkohë
pas shkuarjes ti në konvekt, na është thonë që nuk është mirë me shëndet dhe ne kemi kërku nga qendra operative përmes një emaili zyrtar që tashmë të ndjerin me vizitu ekipet mjekësore, sepse gjendja e tij nuk është e mirë dhe është në një lloj stresi, mirë po sa kemi informata ekipet mjekësore nuk kanë arrit me qenë dhe me po tashmë të ndjerin. Çka duhet me bo institucionet për me zbardh rastin deri në fund edhe në fundit kujt jatë përgjegjësia për këtë rast? Në mënyrën më të sinqertë të mundshme po e them edhe publikisht. Ky vend duhet me ardhë në nivelin e përgjegjësisë definitivisht. Nuk është marrja e përgjegjësisë, është marrja ikja e përgjegjësisë. Unë mendoj që secili prej neve që bartim pushtet në kraht tonë e kemi përgjegjësinë tonë. Qoftë përgjegjësi komunale, qoftë përgjegjësi nacionale. Secili prej neve që jemi votu, që jemi zgjedh, që jemi emnu në pozita tilla, në supet tona e kemi edhe një pjesë përgjegjësisë. Për rrethonat, kemi tentuar të flasim me Ministrin e Shëndetësisë Arben Vitin, përgjegjësin e karantinës Izet Sadiku e po ashtu zyrtarë të tjerë në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Mirë po të gjithë janë thirrën në njoftimet zyrtare se presin rezultatet e hetimeve. Vetëm nëpërmjet një bashkëpunimi të ngushtë dhe transparent me organet e hetimit dhe vetëm duke mbajtur rastin larg nga politika, do të mund të kuptohet e vërteta dhe të vihet drejtësia në vend. Kolegja Adelina Ahmeti ka intervistuar drejtorin e hetimeve në Policinë e Kosovës, Riza Shilovën. Kemi folur për hetimet, për numrin e të intervistuarve, për dokumentet nga ambasada dhe raportet që i riu mund të ishte në depresion. E po ashtu, kemi folur për gjendjen e të cilën u gjet dhoma e viktimës ditën kur ndodhi ngjarja. Ta ndjekim intervistën. Zotri Shilova, çka ka ndodhur sakt në qendrën e studentëve? Në qendrën e studentëve, ashtu siç besoj është e ditur edhe për opinionin publik, kemi dyshimet për një vdekje të dyshimt, ku një i ri 26 vjeçar është hedhur nga ndërtesa e konviktit të studentëve, cila ka qenë dedikuar si karantinë. Policia ka marrë informacione të qysh atë ditë dhe njëjtën ditë domethënë ka dërguar edhe njësitet e saj në vendin e ngjarjes bashkë me prokurorinë dhe jemi duke u marrë me rastin. Akoma nuk kemi ndonjë detaj ose konkluzion sa i përket hetimit të këtij rasti, po në fakt rasti është duke u trajtuar nga prokuroria themelore e Departamentit për krime të rëna në Prishtinë dhe njësia hetimeve të krimeve të rëna në kuadër detyrisë rajonale të regionit të Prishtinës. Drejtor, a mundeni më na dhoni detaje kur është regjistruar saktësisht rasti, incidenti? Sipas informacioneve që ne i kemi marrë, domethënë rasti ka ndodhur me datën 4/5/2020 në ora 17:20. Me të rast, domethënë është përpiluar edhe një raport i shpejt nga ana e Policisë Kosovës, ku është titulluar si vdekje e dyshimt për shkak të rrethonave në bazë të cilave ka ndodhur rasti, edhe është trajtuar mandej në procedurë me tutjetshëm. Besoj që është e ditur tani edhe për opinionin, viktima ose personi është dërguar fillimisht në qendrën klinike universitare me shenja jete, po mandej ma vonë i njëjti ka ndru jetë me pas në QKUK. Kemi edhe raportet, domethënë, të qendrës klinike universitare dhe të njëjtat janë duke u trajtuar edhe nga ekipi hetimor. Le të theksohet që në këtë vend të ngjarjes ose në qendrën e studentëve ka ndalë edhe prokurori që ka qenë kompetent kujdestar atë ditë në kuadër prokurisë themelore të Prishtinës bashkë me hetuesit policor dhe forenzikën dhe janë marrë intensivisht me të gjitha detajet e këtij rasti sa i përket vendit të ngjarjes, njëkohësisht ma vonë janë kryer edhe procedura tjera hetimore që janë kompetencë policisë, por gjithherë në koordinim dhe në bashkëvendim me prokurinë e shtetit. Drejtor, çka është gjetur në vendin e ngjarjes? Unë nuk i kam të gjitha detajet nga vendi ngjarjes, po sigurisht që vendi ngjarjes përbën dhomen ku ka qenë personi vendosur, domethënë dhomen ku ka qenë i karantinuar, e cila ka qenë mbyllur, sipas informacioneve që kemi nga policia, e cila është hapur me forcë dhe janë gjetur disa gjysenda aty, të cilat besoj që ma vonë do të ekzaminohen procedurët me të tjeshëm, por njëkohësisht janë gjetur edhe disa dhëna ose gjëra personale, përfshi telefonin edhe
edhe mjete tjera të cilat i ka pas viktima me vete. Të njëjtat gjësende ose disa gjësende janë gjetur në dhomën ku ka qenë i ndjeri tani, edhe disa janë gjetur edhe gjatë procesit të ekzaminimit që është bërë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Sa njerëz deri tash në marrën pyetje për rrethonat, të nisharu rrethonat e rastit? Nuk i kam të gjitha detajet e njohura për numrin e personave të cilët janë intervistuar, po e di që intervistu një numër i madh i dëshmitarëve, i personave përgjegjës që kanë qenë përgjegjës për të gjitha procedurat, përfshi procedurën prej aeroportit, domethënë ata që kanë qenë përgjegjës për pranim të personave të kthyer në Kosovë në aeroportin e Prishtinës, mandej deri në Karantine, që është një zinxhir bukur i gjatë i personave të cilët kanë përgjegjësi të ndryshme, përfshi ata të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik për siguri, pastaj personat që janë përgjegjës edhe për mbarvajtjen ose mirëmbajtjen, po edhe për çështje tjera të logjistikës në kuadër të konvikteve ose të karantinës tani publike. Edhe të gjithë këta persona janë intervistuar, përfshi edhe zyrtarë nga komuna Gjelani, të cilët janë përfshi në këtë proces me dërgimin e disa shkresave ose komunikimeve që kanë pasur edhe me qendrat operative. Zyrtarët Ministrisë Shëndetësisë e kështu me radhë. Nuk e kam numrin e saktë, sigurisht që prokuria i ka të gjitha detajet dhe ata menaxhojnë me rastin, por megjithatë policia i ka kryer të gjitha intervistimet e dëshmitarëve, të cilët kanë qenë relevant për rastin konkret. Çka kanë thonë këta dëshmitar, ose kanë dhënë sinjale me tregu saktë çka ka ndodhur të dielën? Po vjen keq që nuk mund me dhënë një version, sepse sigurisht secili dëshmitar e jep versionin e tij edhe nga prizma e tij se çka ka se çka kanë dëgjuar lidhur me rastin. Unë harrova të përmendi se janë edhe disa të afërm të viktimës edhe dëshmitarë që kanë qenë si duket afër edhe që kanë pas informacione për me nda me policinë edhe në këtë rast edhe me prokurorinë. Sigurisht që deklaratat e dëshmitarëve dallojnë se cili ka atë fushën e vet të përgjegjësisë. Të gjitha këto janë grumbulluar, edhe mbetet akoma që të ekzaminohen ose të analizohen këto. Sipas informacioneve që kam marrë nga njësia e hetimeve rajonale të Prishtinës, ata vetëm ditën e djeshme kanë përgatitur raportin me të gjitha deklaratat, materialet, mandej dokumentacionin e ndryshëm që ka qenë pjesë e komunikimit në këtë rast, po gjithashtu edhe ingjizimet e kamerave që kanë ekzistuar në qendrën e studentëve, njëkohësisht edhe CD-të ndryshme ose materiale tjera që janë pjesë përbërëse e ekzaminimit të këtij rasti. Përfshi edhe raportet e policit edhe raportet e tjera të marra në ditën që ka ndodhur incidenti ose rasti. Dhe këto mbetet tani të ekzaminohen ose të analizohen, vlerësohen nga ana e prokurorit, sigurisht do të merr pak kohë, po besoj që prokuria do të jetë ajo më kompetente e cila do të deklaroj më në detaj ose të japë informacionet e cilat janë më adekuate sa i përket pyetjes që bën. Drejtori, ju përmendet se janë intervistuar edhe zyrtarët Ministrisë së Shëndetësisë, kush është intervistuar prej tyre? Nuk mund të përmend emra, se sigurisht që ata janë zyrtarë të cilat janë kompetent për menaxhimin edhe trajtimin e rasteve që përbëjnë këtë zinxhirin e komunikimit ose të koordinimit të aktiviteteve sa i përket riadresimit ose kthimit të qytetarëve tonë, po edhe përcaktimit ose vendosjes së qytetarëve tonë këtë rast në karantinën publike. Domethënë është një numër i madh i zyrtarëve, përfshi zyrtarë të cilët i trajtojnë raportet ose i analizojnë ato të dhëna të cilat i marrin nga institucionet ose nga njerëz të kërkesat e ndryshme, por njëkohësisht edhe personat të cilët vendosin për procedurën e mëtetjeshme të personave të cilët vendosen në karantinë. Tani nuk mund t'jap emra, nuk mund t'jap pozita personave, vjen keq për këtë, po besoj që ndërkohë me zhvillimin e rastit do të bëhen të ditura edhe këto për opinionin publik. Kuptoj se është interesi i madh publik për të pas informacione, po duhet ta kuptoni edhe neve, po edhe prokurinë që jo gjithherë mundemi të gjitha informacionet që ne kemi ose që i ka prokuria në këtë rast të ndaj të gjitha me publikun derisa të sqarohen edhe të qartësohen gjitha gjanat. Sepse jo vetëm dëshmit ose ato dhëna që i kemi ne, po duhet analizohet çdo rrethon, duhet presim edhe ekzaminimet e cilat janë proces, besoj që akoma nuk janë raportet përfundimtare edhe të autopsisë nga Instituti i Mjekësisë Ligjore, po edhe ekzaminimet e tjera që përfshin telefonin, përfshin ekzaminimet tjera të IT-së, të cilat duhet të jenë pjesë përbërëse e rastit në mënyrë që me dalë me konkluzione ose me të gjetura. Prandaj është mirë që të kemi një durim derisa të sqarojmë këto, po unë vetëm ju garantoj që
Policia e Kosovës, po dhe Prokuria e Shtetit i bën të gjitha veprimet e domosdoshme dhe të nevojshme që ky rast të zbardhet në mënyrë në sa më detaje të mundshme. Drejtori në media ka ndajë raporte të cilat kanë treguar që djali 26 vjeçari i cili ka qenë në Gjermani ka pasur një lloj dokumenti i cili ka treguar gjendjen e tij shëndetësore dhe psikologjike. A keni ndonjë dokument të tillë? Të gjitha dokumentet të cilat kanë qenë në për procedurë janë grumbulluar nga ana e policisë dhe të njëjtat janë pjesë e raportit dhe pjesë e trajtimit të rastit. Ka edhe raporte të tjera të cilat janë marrë edhe nga ambasada në Gjermani, po edhe përmes kanaleve diplomatike që kemi në zyrtar. Çka thonë ato raportet e ambasadës? Nuk mund të jap detajet, më keq nuk mund të jap detajet e këtyre raporteve, po sigurisht që shpejt besoj që do dilet edhe me rezultatet e analizës, pa një analizë të mirëfill të gjitha raporteve. Drejtor, Ministria e Shëndetësisë vazhdimisht ka thonë që nuk kemi pas dokumente të tilla të cilët kanë tregu për gjendjen të cilën e ka pas 26 vjeçare. Në bazë të asaj që kam pa nga raportet që janë ardhur edhe në aeroport, po edhe në Ministrinë e Shëndetësisë, po edhe në qendrën e studentëve, domethënë nuk është prezantuar ndonjë raport i cili tregon për gjendjen e mjekësore ose për ndonjë smundje të veçantë të anit të ndjerit. Po megjithatë mbetet kjo për të analizuar dhe vlerësuar, sepse ne kemi pa edhe raporte tjera, të cilat edhe kanë dalë në publik edhe në media, por neve na mbetet që raportet zyrtare t'i marrëm, ose në fakt ato janë mbledh gjitha dhe të analizohen, të krahasohen edhe të shikohet se cila është e vërteta në këtë rast. Çka keni marrë saktësisht prej ambasadës Kosovës në Gjermani? E përmendet që keni marrë dokumentacione. Çka përmbajnë çato dokumentacione? Ka qenë një komunikim, sigurisht që kjo është procedurë standarde në procesin e kthimit të qytetarëve tonë, ku ambasada komunikojnë me institucionet vendore këtu ose me institucionet në Kosovë, edhe të gjitha ato komunikime përfshin ndoshta edhe emaillat, edhe komunikimet, listat janë marrë edhe prej ambasadës në Gjermani, po dhe komunikimet që kanë pas zyrtarët e ambasadës, tash ambasador ose zavendës ambasador, tash nuk i di detajet, janë marrë dhe janë analizuar, janë bërë pjesë e landës në mënyrë që të sqarohet çdo gjë, çdo rrethon që ndërlidhet me këtë rast. A përmendet diku në këto dokumente që i riu ka pas probleme psikologjike? Dëgjoj, ka raporte që vrehet për ose që ka dhëna, po në fakt nuk e di nëse ato raporte tani janë kanë pjesë e procedurës vendimarrjes, por nuk po flas për aspekte psikologjike, po flas edhe për raporte tjera shëndetësore, po që këto këto mbetet analizohen nëse kanë qenë pjesë e procedurës dhe organet të cilët kanë vendosur ose të cilët i kanë trajtuar ato i kanë pas me kohë në dorë, e që kjo mbetet të sqarohet me hetime. Mja keq që në këtë fazë është herët akoma ne të ndalëm me një konkluzion. Drejtor, nëse nuk e di a jeni në djeni, ekziston edhe një dokument tjetër, themi ashtu një email, të cilën e ka dërguar qendra operative e emergjencave në Gjilan, në qendrën operative në Prishtinë, ku kanë kërkuar që në mënyrë urgjente t'i dërgohet një neuropsikolog 26 vjeçarit. Po edhe këtu i kemi po se doni këtë dokument. Po edhe këtu janë pjesë e rastit. Unë thash që ka pas edhe intervista edhe të zyrtarëve në Gjilan, edhe raportet, edhe këto komunikimet, edhe përmes emailëve ose përmes kanaleve zyrtare që janë qendrat e operatives ose operacionale për menaxhimin e situatave të tilla. Të gjitha këto janë marrë nga sistemi, janë marrë edhe nga zyrtarët, janë marrë edhe deklaratat, të gjitha këto krahasohen, analizohen, edhe afatet kohore prej kohës dërgimit edhe deri te koha vendimarrjes ose reagimit ose kthimit përgjigjes, gjitha këto vlerësohen edhe koha kur viktima ka ndru jetë ose ka pas hedhjen nga konvikti për shkak se këtë këto detaje ose këto analiza duhet bëhen mirë që të vim të një konkludim. Është herët edhe është pak e rrezikshme që ne të japim një deklaratë ose një konstatim pa u kryer të gjitha analizat dhe vlerësimet të gjitha materialeve të cilat janë mbledhur, përfshi edhe dëshmitë e dëshmitarëve, po edhe personave kësh të kyçën këtë proces. Në dosjen e 26 vjeçarit, a figuron diku që është kontrolluar prej ndonjë psikologu apo ndonjë personi tjetër që në lidhje me gjendjen e tij psikologjike dhe shëndetësore? Besoj që këto të sqarohen akoma më shumë në të ardhmen, po unë po shpjegoj pak sistemin, edhe sistemi i vendosjes në karantinë i parashet gjitha strukturat të cilat janë të domosdoshme të nevojshme për të kaluar një
qytetari i Kosovës përfshi edhe trajtimin në aeroport, po dhe trajtimin para se mu vendos në karantinë publike këtu në Prishtinë, edhe të gjitha këto faza personi kalon, edhe me sa di unë ka dhe psikolog të cilët janë të angazhuar në këtë zinxhirin e vlerësimit edhe të vendimarrjes në proces të vendosjes karantinë një zyrtari, ose një qytetari në fakt. Drejtore, përmandet më herët që është dashme u thy dera për me hyrë në dhomën e 26 vjeçarit. Pse është thy dera? Është thy për shkak se A nuk ka pas qalc apo? Është marrë informacioni që personi, domethënë nuk është lajmëruar edhe është gjetë me sa di unë i hedhur nga dritarja, edhe kjo ka qenë domethënë e obligueshme për zyrtarët të cilët kanë kryer shikimin e vendin ngjarjes që ta thënë derën edhe ta konstatojnë që një derë e tillë ka qenë domethënë e mbyllur prej smrandi, në mënyrë që sepse kjo thotë bukur shumë edhe për procesin e matëtjeshëm të hetimit dhe zbarës rastit. Edhe është dashur patjetër që tyhet edhe të shikohet se çka ka në dhomën e cila është ekzaminuar më vonë dhe që mbetet akoma materialet që janë gjetur aty të vazhdojnë procedurat e ekzaminimit. A ka ndonjë sinjal apo mesazh që ka mujt me lënë 26 vjeçari? Nuk e di, deri në këtë fazë ne nuk kemi diçka konkrete që kishë mujt me nda me juve, po ajo që tregon është se ka qenë vetëm në dhomë edhe këto mbeten zbardhen më vonë, besoj që edhe raporti i autopsisë do tregoj shumë, për shkak se do të ekzaminohet domethënë në tërësi trupi i viktimës edhe në bazë të gjetura besoj që do të ndihmojnë shumë në këtë rast njësinë e hetimeve, po edhe prokurorinë drejt drejqimit të rastit. A keni informacion kush është personi i fundit që e ka takuar 26 vjeçarin? Jo, nuk e di, me thënë drejtën, personalisht jo, për shkak se nuk jam marrë direkt me rastin, besoj që hetuesit edhe prokurorit duhet ta di edhe këtë. Kemi edhe ankesat e babait të 26 vjeçarit, i cili vazhdimisht ka thënë që ka kërku prej anës së institucioneve relevante me liru djalin e tij. A jeni tu e trajtuar edhe këtë çështje? Po patjetër, me sa kam informacione, akoma nuk janë intervistuar për shkak edhe të momentit ose situatën në cilën mund të gjendet babai i viktimës, kemi dëgjuar në këto edhe i kemi këto informacione. Jenë trajtu informacione të cilet, sepse disa nga këto informacione thuhet se kanë shku përmes kanaleve komunale ose zyrtarëve komunal atje, dhe këta zyrtarë me sa di unë janë kontaktu dhe janë trajtu, po besoj që në të ardhmen do të ketë hapësirë edhe për marrje deklaratave ose informacioneve edhe nga prindi në këtë rast i viktimës, edhe gjithë ato informacione do trajtohen me seriozitet. Drejtor, ka pas edhe raportime, por po e theksoj atë ditë që 26 vjeçari ka ardhur në qendrën e studentëve, është vendosur pra në karantinë. Persona të shumt janë liruar nga karantina, disa edhe parent, të themi ashtu. A jeni duke i trajtuar edhe këto raste? Sepse ka pasur akuzat të tilla që janë liruar pa ndonjë dokument apo diçka tjetër. Po për arsye të shpjegimit pak a shumë të detyrave që ka në këtë rast ekipi hetimor është që ta trajtoj rastin i cili ka ndodhur dhe çdo rrethon që ndëlidhet me rastin. Ne nuk duhet të keq kuptohemi në trajtimin e rastit, ne nuk bëjmë një inspektim ose një auditim të përgjithshëm edhe të veprimtarive tjera ose të fushave tjera që mund të jenë edhe përgjegjësia dhe institucioneve tjera. Ndoshta po në këtë rast, çdo që lidhet me rastin e vdekjes së dëshim të qytetarit nga Xhilani do të trajtohet. Përfshi edhe proceset të cilat mund të jenë vendimarrëse ose çështjet e vendimarrjes në këtë proces, lirimit ose mos lirimit nga karantina. A keni hap gjitha dosjet me shiku kush kur është liru? Kjo është fazë shumë e hershme e mbledhjes informacionit, dokumentacionit nga hetuesit policorë dhe nga prokurori, dhe sigurisht në të ardhmen të gjitha këto do të sqarohen dhe do të analizohen dhe do delet me konkluzione. Nuk besoj që do të mbetet asgjë pa u shqelluar dhe pa u shqyrtuar, dhe kjo është edhe mesazhi që vazhdimisht që është bërë edhe zyrtarëve hetues, po besoj këtë ka edhe prokuroria si objektiv kryesor që të zbardhen gjitha rrethonat të cilat kanë ndiku me veprim ose mos veprim deri te ky rast. Edhe unë mendoj që nuk është ndonjë rast shumë i komplikuar i cili nuk do të mund të zgjidhet dhe të zbardhet, dhe besoj që institucionet kompetente, në këtë rast prokuroria dhe policia do ta kur ndërhyn politika bëhen super të komplikume, po ju vazhdimisht keni polic të cilët e vëzhgojnë situatën në qendrën e konvikteve.
A keni marrë ndonjë informacion për anës tyne që ka lirime të cilat nuk ish dashur me u bë? Dëgjoj, kjo është një temë tjetër që nuk isha dashur ta ndërlidhi me rastin, sepse rasti është rast dhe ne e trajtojmë si rast individual, është rast i dyshimt dhe ne e trajtojmë gjitha rrethonat që lidhen me rastin. Tani unë me kompetencë po për ka akuzat të shumta drejtor që janë liruar njerëz të cilët nuk kanë pas dokumentacione relevante, të cilët i bojnë ata të shëndosh të themi ashtu dhe të lirë me dalë prej qendrës ku janë vendosur. Dëgjoni, tani nëse kemi akuzat tilla o diçka tjetër, nëse kemi lirime të cilat janë jashtë procedurave, është diçka tjetër, por në këtë rast kemi të bëjmë me një vdekje të dëshimta që duhet shërtohet çdo çështje që ndërlidhet me vdekjen e dëshimit, është diçka tjetër. Prandaj unë deshta me ndërlidh këtë që ajo është diçka tjetër për të cilën po pyetni ju, ndërsa për rastin konkret mendoj që duhet të shtjellohet çdo gjë që lidhet me rastin. Tani ajo mund të jetë diçka tjetër, mund të jetë edhe çështje që mund të hetohet nga institucionet e tjera. Në këtë rast kam dëgjuar edhe iniciativat e Kuvendit Kosovës e gjëra tjera. Në këtë rastin konkret ne jemi kompetent si polici dhe prokurori edhe në fund të vendoset në mirë meritore lënda. Për këto na nevojiten gjitha provat dhe dëshmitë që ndërlidhen drejt për drejt me vdekjen e dëshimt të qytetarit. E tani rrethona tjera, nëse ka pas keqpërdorime të tjera, sigurisht që edhe ato trajtohen, po prioritare për neve është rasti edhe çdo gjë që ndërlidhet me rastin, edhe asgjë që lidhet me rastin nuk do të mbetet anash. Vetëm mos të mbes barç me thonë, sepse në mënyrë të thatë ju e përmendet edhe aspektin e ndërhyrjes politike, unë mund me thonë me kompetencë plot që nuk ka pas asnjë ndërhyrje politike, as tendencë për të ndërhyrë në trajtimin e rastit, përkundrazi ka pas thirrje që kum dëgjuar edhe nëpër media, po edhe në takime zyrtare që trajtohet rasti deri në fund. E patëm fjalën për atë që të gjitha partitë politike kanë reaguar në lidhje me këtë rast. Po tash partitë politike besoj e kryejnë punën e vet, ne kemi punën e ndamë nga partitë politike, edhe ne si institucione zbatimit të ligjit dhe drejtësisë besoj që duhet ta dhëmë atë kontributin tonë që është në fushën tonë dhe ne nuk ndikohemi dhe nuk duhet ndikohemi nga deklaratat e tilla, ato janë çështje të cilat besoj janë çështje që i trajtojnë subjektet politike ose njerëzit që merren me politikë, po megjithatë e di që është shqetësimi të gjithëve, pavarësisht përkatësisë edhe politike në këtë rast, që ky rast duhet zbardhë dhe duhet ndriçohet deri në fund, edhe ne po e bëjmë këto bashkë me prokurorinë, edhe besoj që edhe rezultatet do dalin në fund. E di që është rast i dhimbshëm, e di që ka interes të madh për informacione dhe dhëna për këtë rast, por fatkeqësisht në këtë fazë të hershme është edhe problem me dhënë më shumë informacione për rastin. Shikues të nderuar, vdekja e agonit do jetë mister deri në përfundimin e hetimeve, ndërsa presioni publik për ta zbardhur rat do jetë i madh. Një vdekje tjetër po ashtu e rëndë ka ndodhur në rrethin e Stogut. Atje, një grua 38 vjeçare vdes pas një operacioni të cilin ai kishte kryer në abdomen. Diagnoza ishte që gruaja kishte i thatin e lukth, ndërsa pas operacionit ju tha se ajo ishte e prekur nga virusi COVID-19. Madje kështu është shkruar në raportin e spitalit në QKUK. Por shikues të nderuar, askush nga personat që ishin në kontakt me 38 vjeçaren nuk u infektua nga virusi, ndërsa dyshimet e familjes u rritën aq shumë sa u kërkua zhvillimi i hetimeve dhe autopsia e re. Pas zhvarrimit, prokuroria ka nisur hetimin, ndërsa familja ka shumë dyshime se gruaja nuk ishte fare infektuar me virusin COVID-19. E shkuar deri tek operime. Deri te operime se gjatë qëndrimit në spitalin e Pejës për post-terapisë që kam pas për shqetësim dhimbjeve, nuk është pas trajtim adekuat për luks, që realisht u dash me bën incizimi i luksit për me pa gjendjen fakt që është për luksin, e që është thonë që në spital Pejës është më 9 prilli është kanë fest, është kanë vikendi dhe kanë thonë që deri të martën duhet me bën incizim i luksit. Gjatë qëndrimit në spitalit Pejës veç i ka shpërthy i thatin luks, që u shku deri te helmimi i organeve të motrës, edhe kur ju ka keqsu gjendja shumë, domethënë në ora dikun 1 të dielës, domethënë orët e para të dielës e ka ndërgu për Prishtinë në gjendje shumë kritike. Kur kam shku në të hanën, po menoj dielën realisht në mëngjes, kur shku e kum pa është kanë gjendje shumë të rëndë, edhe kanë intervenu më njëherë ndoshta Prishtina me operacion. Operacioni ka zgjatë 2 orë, mirë po, mostra për Covid ju ka bon ndoshta pak kohë para se me shku në operacion. Nuk kam pas dyshimet për Covid, as në qendrën e mjekësisë familjare në Stog, as në spitalin e Pejës, që ka qëndru gati 3 ditë,
po as edhe në Prishtinë kur është pranuar nuk kam pas dyshime të para, për shembull asnjë simptom nuk i ka paraqit motra për Covid. Ju ka bën mostra për Covid, është marrë për arsye që kishin procedura që secili pacient që i nënshtrohet një operacioni duhet s'paku me pas një rezultat të Covidit. Është marrë para se me shku në operacion dhe sa ka zgjat operacioni 2 orë, mas asaj edhe mas ju ka kecu gjendja 1 orë që ka nejt e shtrirë në dhomën e spitalit, pashtu edhe 1 orë 40 minuta në dializ, pas kësaj ka ardhur rezultati për Covid që është pozitiv. Kthehemi pak edhe tek shtrimi i saj në spitale. Ka pas motra smundje tjera pasuese, duke pas parasysh edhe kitësimin e gjendjes. Ju thatë edhe që njerëj janë bërë analizat, pastaj ka hyrë në operacion dhe pas operacionit ka dalë rezultati që ka qenë me Covid. Realisht kri simptoma që ka pas dhimbje lukse. Edhe është shkun me ato që dhimbje lukse. Asnjëherë nuk është dyshu për Covid. Normal, në dhimbje lukse ka pas, e kom cek edhe shumë herë që kena trashëgimi dhimbje në luksit. Nështë ta qatë dit është këtësu pak ma shumë gjendja, po jo diçka shumë e madhe. Nështë ta gjithmonë nisna prej asaj që intervenimi me kohë në spitalin e Pejës, nëse ata nuk kanë mujt me arrit, është dash me transferu për Prishtinë, edhe mos intervenimi i tyre ka ardhur deri te keqësimi i gjendjes, që intervenimi i Prishtinës u kanë shumë vonë për to. Është bërë edhe zhvarrimi i trupit. Me çfarë kërkesë është bërë zhvarrimi i trupit? Realisht, me momentin që është shpall pozitiv, edhe e kemi pranuar realisht, herën e parë më ditën që na është thënë kemi pranuar, se ju kemi besuar gjithmonë institucioneve, kemi besuar që është fakt që ashtu. Mirë, po pas testimit dikon 40 personave kontaktuesme, po mënoj kontakte të para me to, që janë kon familjar, janë kon staf mjekësor, kanë dalë gjithë negativ me Covid, do më thonë, atë na kanë linë dyshimet që kjo s'ka pas Covid. Që kjo kanë ajo që na ka bën me dyshu që ndoshta vdekja është shumë e natyrshme, po jo prej Covidit. Kush ka bërë kërkesën për zhvarrimin e trupit? Realisht nuk kemi bën kërkesë, mirë po ne kemi has dyshimet që nuk është nëpër mediat lokale të Istogut. E kemi shpreh që nuk po pajtohemi që motra ka pas Covid, atëherë prokuroria e Pejës e ka marrë iniciativën më mirë me këtë rastin, edhe ka bën kërkesën për zhvarrosjen e trupit. Është pyet për shkak marrë meratimi jon për zhvarrim, edhe tash jemi hala në pritje të këtij raporti. Në spitalin e Pejës mjekët nuk kanë pranuar të flasin për ngjarjen, ndërsa në ÇK raporti zyrtar flet se viktima ka vdekur nga Covid-19. Rrethonat pritet të sqarohen, tashmë prokuroria ka pranuar një raport nga intervistat e familjarëve dhe mjekëve, ndërsa pritet që së shpejti të ketë veprime konkrete në hetime. Po kthehemi edhe një është një rast tjetër i cili është iniciuar muajin e kaluar, është fjala për një 38 vjeçare e cila pas një operacioni ka vdekur. Familjarët kanë akuza të ndryshme dhe ata. Çka keni bërë ju për këtë rast, ku jeni me hetimet gjatë këtij rasti? Po flitni për rastin i cili ka ndodhur në rajonin e Pejës, në komunën e Istogut. Është rasti i cili me iniciativën ose me kërkesën e familjarëve për shkak dyshimeve që kanë pas ata se e njëjta nuk ka vdek si rezultat i infeksionit me Covid-19, kanë kërkuar trajtim të matutjeshëm. Ky trajtim ka filluar domethënë pas varrosjes së viktimës, që do të thotë është bërë varrosja ose zhvarrimi i viktimës, është bërë obduksioni ose autopsia e viktimës këtë rast dhe ka filluar të trajtohet. Rasti është titulluar si trajtimi pa ndërgjegjshëm mjekësor, sepse pretendimet e familjarëve janë që viktima nuk e ka pas trajtimin adekuat shëndetësor, ashtu siç parasheh normat, rregullat, protokollet shëndetësore, edhe ne normalisht që kemi reaguar në këtë rast si polici, regioni i Pejës, konkretisht edhe atje hetimet rajonale janë marrë me trajtimin e këtij rasti me njëherë, domethënë janë kryer të gjitha procedurat ashtu siç kërkohet në rastet e tilla, do të thotë zhvarrosja, mandej dërgimi i kufomes në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Në fakt, zyrtarët e këtij instituti kanë qenë në vendin e ngjarjes. Është evidentuar, është regjistruar çdo gjë dhe rasti është kompletuar, nëse nuk gaboj, me datën 23, me të gjitha dokumentacionet adekuate ose të nevojshme për rastin konkret, përfshi edhe intervistat e dëshmitarëve, materialet mjekësore ose dokumentacionin mjekësor, ingjizimet, fotografitë e procesit, edhe të varrimit, po edhe të zhvarrimit, sepse edhe në procesin e varrimit policia ka marrë pjesë për shkak dyshimeve që kanë qenë se njëjta ka qenë infektuar me Covid-19 edhe për shkak. Cili është rezultati në fund? Unë nuk e di rezultatin, në fakt si polici nuk e kemi rezultatin.
di që është bërë kërkesa, është bërë ekzaminimi, njëjta është dërgu, po flasë edhe për dokumentacion në prokurori, nuk e di nëse prokuroria ka marrë ndonjë rezultat, po është çështje e prokurorisë që të deklaroj ose jo, nëse në fakt e kanë marrë rezultatin konkret zyrtar nga instituti, i cili do të tregoj, domethënë sepse është një element i rëndësishëm për zbardhjen e këtij rasti. Po e di që prokuroria në PEI është marrë me këtë rast në mënyrë intenzive dhe nëse zgaboj për shkak kompetencës territoriale është kërkuar që landa të bartën të Prishtinë sepse e ndjera ka ndru jetë në qendrën klinike universitare dhe është konsideruar me sa e kuptoj unë që kompetencë territoriale duhet të jetë prokuria themelore në Prishtinë, por ne nuk kemi akoma informacione, si policia jemi të gatshëm të kryejmë gjitha veprimet hetimore sipas autorizimeve që do dalin më vonë nga prokuria themelore. Sa persona intervistuar nga ana e hetuesisë në lidhje me këtë rast? Nuk e di numrin e saktë, të them drejtën, po është një numër i konsiderueshëm i personave, kryesisht aq sa kanë pa janë intervistuar njerëzit të cilët punojnë në qendrat e mjekësisë familjare, në Istag dhe PEI, edhe personat e tjerë që ndërlidhen me trajtimin e viktimës gjatë fazave sa është trajtuar në aspektin shëndetësor, po janë intervistuar normalisht edhe familjarët edhe personat të tjerë dëshmitarë të cilët edhe kanë pas informacione për këta. Nuk e kam edhe numrin e saktë të dëshmitarëve të intervistuar me këtë rast. A ka pas hetim ndaj ekipit mjekësor këtu në Prishtinë? Dhe pas parasysh që lidhet rasti pra. Atë sa kom pa unë nga raportet e hetuesve, rasti kryesisht është fokusuar pjesën e trajtimit që ka ndodhur nga data nëse s'gaboj 9 deri në datën 11 në Istag dhe në PEI. Mandej për shkak të zgjerimit hetime, po besoj edhe për shkak të interesit që të zbardhet edhe pjesa e trajtimit të mëavonshëm në Prishtinë, është bardhë edhe landa, mendoj në prokurinë themelore në Prishtinë, dhe kjo duhet të jetë edhe një nga arsyet që duhet vazhdohet me procedurë tjetër, po kjo varet domethënë nga analiza dhe vlerësimet që do t'i bëjë prokuroria dhe nga autorizimet që del më vonë. Drejtor, a keni një statistikë sa vdekje të dyshimta janë tu trajtu nga ana e policisë ose departamentit të hetimeve gjatë kësaj kohe të pandemisë? Jo, në fakt nuk kemi shumë raste, nuk i kam numrat e saktë, sepse këto trajtohen në nivelet të stacioneve dhe të rajoneve, varësisht pas seriozitetit të rasteve. Këto dy raste që i përmendet ju janë nivel pak më serioz dhe janë trajtuar nga hetimet e krimeve trona që janë në kuadër të rajoneve policore, por ka edhe raste që trajtohen në nivel të stacioneve policore dhe numrin e saktë nuk e kam të rasteve, po të gjitha rastet të cilat raportohen si vdekje dyshimt ose për cilat nuk dihet saktësisht se është vdekje natyrale e ardhur si rezultat i natyrës, atëherë bëhen edhe hetime si vdekje dyshimt edhe trajtohen rrethana në mënyrë që mos të lejmë dilema për shkakun e vdekjes. Një 26 vjeçar vdiq në karantinë në Prishtinë pasi ishte izoluar si i rikthyer nga Gjermania gjatë pandemisë Covid-19. Një grua 38 vjeçare vdiq po ashtu gjatë trajtimit të saj si e prekur nga virusi, ndërsa familjarët dyshojnë se ajo nuk kishte këtë sindrom. Dy rastet pritet të zbardhen së shpejti, e ajo çfarë dihet deri më tani është se mjekulla në dy rastet është shumë e madhe. Gjatë kësaj kohe, shikues të nderuar, përpos vdekjeve dhe dyshimeve për rastet e trajtuara nga mjekët, kemi raportuar edhe për pandeminë e zakonshme të vendit, korrupsionin. Kemi raportuar për maskat e blera me çmime prej 10 euro, po ashtu dezinfektues të blerë me çmime disa armë të shtrejta, po ashtu kontrata të dyshimta të negociuara. Të nderët do jenë subjekti hetimeve në polici për shkak të dyshimeve se ka rritje të çmimeve. Drejtor, po kalojmë pak, po i lajmë vdekjet, po kalojmë pak tek shpenzimi paras publike. Kemi pa gjatë kësaj kohe të pandemisë institucione të ndryshme. Kam pas rritje të çmimeve të maskave dezinfektuesve, këto mjete mjekësore të cilat gjatë kësaj kohe janë qenë shumë të rëndësishme dhe janë bleme pare të shtetit. A keni një hetime sa i përket këtyne rasteve? Për pas angazhimit policor që kemi në kuadër të urdhrit operativ për parandalim dhe luftim të infeksionit, që roli kryesor i policisë është sigurimi ose siguria ose parandalimi i lëvizjes së qytetarëve në zonat ose në hapësirat ku mund të dyshohet që mund të jenë shkak i përhapjes së infeksionit. Policia e ka pas parasysh edhe këtë fakt dhe
bashkarisht me ATK-n që nga dita e parë, fillimit të zbatimit urdhrit operativ për COVID-19, ne kemi angazhu ekipet tona bashkë me ATK-n në inspektime të ndryshme në për dërmarrje, dyqane ose shitore të ndryshme. Fjala është për tenderat cilat janë dhënë prej institucioneve, të qeverisë, ministrive të ndryshme, janë para publike. Ka pas shumë informacione në për media që kanë qarkullu, gjitha ato informacione ne kemi mbledhur edhe këtë aspekt, po deshta me tregu edhe atë pjesën e rritjes së çmimeve sepse ju përmendet edhe rritjen e çmimeve. Ka pas raste kur se po dalë edhe te kjo temë, ka pas raste edhe te pjesa e parë që e thash bashkë me ATK-n, ku janë identifikuar subjekte të caktuara ekonomike, të cilat nuk kanë qenë në harmoni me ato që është kërku gjatë kësaj periudhe që të mos ketë rritje të çmimeve, po megjithatë këto procedura janë kryer mandej nga administrata tatimore e Kosovës dhe ka pas edhe dënime të dhëna nga ky institucion në asistencën e policisë, e që të them drejtën nuk është një numër i madh që në përgjithësi subjektet ekonomike ose subjektet të ndryshme tregtare i kanë respektuar normat, thirrjet edhe kërkesat që mos të kenë rritje të çmimeve gjatë kësaj periudhe. Sa i përket pjesës tjetër, për cilën ju po i referoheni, sigurisht se ne i mbledhëm gjitha këto informacione dhe jemi duke i tubu, jemi duke i analizu, nuk kemi akoma diçka konkrete, do një hetim konkret i cili do të kishte interes të shpalosej para jush ose para opinionit publik, në mirë që të tregojmë se cilat janë ato raste të cilat ne jemi duke i trajtuar, sepse akoma nuk e kemi ndërtuar një rast të veçantë, por këto informacione të gjitha jemi duke i analizu. Tham drejtën ne në baza ditore bëjmë analizën edhe të mediave, po edhe informacionet të cilat i marrim në kanale ose në rrugë tjera zyrtare, në bazë të burimeve të cilat ne i kemi, edhe të gjitha këto informacione janë duke i trajtuar. Ka qenë edhe një letër e ministrit Vdekja, ministrit të shëndetësisë, tani më në detyrë, që ka kërkuar edhe për anës juaj me hetu çfarë do lloj ppërdorimit që bëhet me paranë publike. Keni trajtuar edhe cili është rezultati i saj? Nuk mund me pas rezultate kaq shpejt, po sigurisht se të gjitha informacionet, të gjitha kërkesat edhe të ministrit, po edhe të ministrave të tjerë, i kemi trajtuar edhe normalisht edhe ne kemi kërkuar nga zyrtarët tonë të cilët i kemi në detyrë që të angazhohen sa më shumë që është e mundshme, në mënyrë që të mos lejojmë edhe hapësira për abuzime. Normalisht që subjektet e caktuara të cilët kanë prirje për të kryer veprimtari të dyshuara, ata i shfrytëzojnë edhe këto situata, po unë besoj që të gjitha këto do trajtohen, do tetohen. Unë veç ju siguroj që asnjë informacion i cili ka dalë në opinion ose për cilin edhe ka dijeni dikush, nuk është që nuk është trajtuar ose nuk është të bu nga policia e Kosovës. Në fakt kur presim rezultatet të para të hetimeve sa i përket këtyre rasteve gjatë kohës së pandemisë. Që them drejtën, tash me fol në aspektin policor, nuk kemi pasur diçka shumë konkrete dhe shumë detaje edhe në për media, ka pas shumë informacione, po tash vetëm informacione vlen nuk na jep hapësirë. Po kemi pas një masë për shembull që ka kushtuar 3 euro është bledh 10 euro prej anës së institucioneve. Janë gjitha shkrimet të cilat ka raportuar kallzo.com dhe të cilat tregojnë sakt. Gjitha informacionet të cilat janë marrë edhe të cilat kanë qenë media janë trajtuar. Ne tash i kemi aktivizuar edhe disa sektore, që them drejtën, të cilat i kemi pas të angazhuar në detyra tjera që të merren me këtë detyrë, që them drejtën 3 sektorë tash në të krimeve ekonomike dhe korrupsionit janë aktive dhe janë duke u marrë me trajtimin e këtyre rasteve dhe besoj që nëse ka elemente, ka fakte, ka dëshmi që tregojnë se ka pas keqpërdorime në këtë drejtim, do të adresohen dhe të procedohen. A do të kontrollohet themi ashtu çdo kontratë e cila është nënshkruar gjatë kësaj kohe prej anës së institucioneve? Jo, çdo kontratë, sepse e thash ne nuk kryjmë auditime ose inspektime, po ne i trajtojmë çdo informacion ku kemi dyshime për keqpërdorime. Kjo po. Edhe këtu jam i sigurt edhe besoj që duhet jetë i sigurt secili që do trajtohen. Po jo të gjitha, sepse ne nuk mundem me inspektu ose me auditu të gjitha institucionet, po megjithatë aty ku ka informacione, edhe i ftoj të gjitha edhe mediat, po edhe qytetarët, po dhe subjektet e caktuara dhe institucionet, që të na informojnë neve, po të kemë informacione të sakta ose të paktën të kemi material i cili na jep hapësirë neve për të vepruar ose për të zhvilluar procedurë hetimore. Shikues të nderuar, besim me shpresë se 2 vdekjet do hetohen, e po ashtu, prokuroria do i trajtojë të gjitha raportimet për rritje çmimesh në të nder e furnizime gjatë pandemisë. Ne kaq kishim për sonte. Ju më të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po i lë me rubrikën Policia dhe deri të premten e ardhshme, nga unë Krashnik Gashi. Mos e shkelni ligjin.
Zgjerimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Tash jemi nisë me bo një kontroll të një shtëpie në komunën e Obiliqit. Kemi të bojmë me një rast kanosje, ku të dyshuarin e kemi kërkuar disa herë, por deri më tani nuk është paraqit për intervistë, kështu që me urdhër të gjykatës themelore në Prishtinë, sot e bojmë kontrollën dhe arrestimin e të dyshuarit. Policia! Mirë më njës. Jashtë. Më më shpallë, ku së vjen vetë. Anë zvjen vetë, shkolim më të shkolim. Që s'kem plakë, më bëjmë Vdekja vërse tjetër. E kuar? A shkaj? Ka shkaj? Unë kur dojnë ashtu unë kem plakë, si dojnë ake ashtu plakë. Sot me datën 8, nesë bashku me njësit për reagim të shpejtë të regionit Prishtines, e kemi zbatuar nesë, kemi por rrëfim në shtëpisë dhe kontrolën. Fillimisht i dyshuari ka tentuar që të mshefet në një dollap të shtëpisë e tij, por kemi arritur që ta lokalizojmë, ta ndalojmë të dyshuarin dhe tani jemi duke shoqëruar për në stacionin policor. Do të intervistohet dhe do të merren veprime shtesë me urdhër të prokurorit të shtetit.